Ngjarjet e shpeshta kriminale të javëve të fundit detyrojnë policinë e shtetit të zbresë në terren me forcat e RNA-s dhe FNSH-s. Në orët e fundit janë organizuar postobllokje dhe aksione të shumta blitz në 12 qarqe të vendit me qëllim kapjen e elementëve të dyshimt. Makinat pa targa apo me xhama të errët dhe lokalet e dyshimta janë vendosur në objektivin kryesor të uniformave blu. Në rritjen e këtyre operacioneve kanë rënë mbrëmjen e SNT-s edhe peshngritësi shqiptar Daniel Godelli, i cili në korrikun e vitit 2008 u shpall kampion i Europës në stilin e shkëputjes në kampionatin e të rinjve të organizuar në Francë. Ndalimi i u bën në Elbasan pasi akuzohet për armëmbajtje pa leje. Godelli po udhëtonte me makinë së bashku me një shok i identifikuar si AM, 16 vjeç nga Peqini. Gjatë kontrollit në automjetin tip Audi me targat huaja, atyre u janë kapur dy pistoleta, ndërsa Godelli rezulton të jetë ndaluar edhe 2 vite më parë, po për mbajtje armësh dhe municionesh luftarake pa leje. Aksionet e forcave të ndërhyrjes së shpejtë dhe RNA-s pritet të vazhdojnë edhe në ditët e ardhshme, ndërsa zyrtarët e policisë së shtetit e shohin këtë formë si zgjidhjen më të mirë për të ulur shkallën e kriminalitetit. Javët e fundit, përveç vrasjeve dhe plagosjeve, më të shpeshta janë bërë grabitjet me dhunë e nënkërcënimin e armëve.